Një ditë më parë, banorët e një pallati 13 katësh në rrugën Anton Zanoni në Durrës kanë zhvilluar një protestë. Tërmeti 26 nëntor 2019 ka shkaktuar dëme të shumta te ndërtesa e tyre. 60 familjet nuk kanë një certifikat pronësie, ndërsa ndërtuesi është ndarë nga jeta dhe firma e ndërtimit ka shpallur falimentin. Banorët që nuk dinë as ku të ankohen shprehen se rreziku është i madh, pasi në këtë lagje edhe dy pallatet e tjerë kanë ceduar duke u përkulur me disa centimetra. Ndërkohë që premti ndodhet në një shkollë nëntëvjeçare dhe fëmijët që kalojnë përbi këtyre godinave të rrënuara janë të rrezikuar në çdo moment. Në lidhje me këtë protest ka reaguar Bashkia e Durrësit, e cila sqaron se pallati në rrugën Anton Zanoni, për të cilin banorët kanë dalë në protest, ka një dëmtim të shkallës DS3, pra dëmtime në muratur dhe jo në konstrukt. Për këtë arsye, nuk kalon për ekspertizë të thelluar. Në të njëjtën kohë, ky institucion i fton këta banorë që të aplikojnë online në njësinë administrative përkatëse për të përfituar nga programi i rindërtimit. Pas aplikimit, ekspertët do të bëjnë vlerësimin e dëmeve të këtij pallati dhe më pas do të bëhet financimi për riparimin e dëmeve. E njëjta thirrje sipas Bashkisë së Qytetit Bregdetar qëndron edhe për të gjithë familjarët, godinat e të cilëve janë dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Sportelet e aplikimit online janë të hapura çdo ditë nga e hëna në të dielën, nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 18. Bën me dije, institucioni i qeverisjes vendore.